Shiko tani, ky filmi është shumë i ndërlikuar, kështu që duhet me pas shumë vëmendje, Okej, okay? okej. Let me start earlier. Like many of you, I was I gati? Po, nise. Se shikon 2 sekonda ndje dhe pse, e kupton, mund të humbësh në një gjë të rëndësishme, ke parasysh? Po, pa merak, nise. That's so great. Make these your primary. Tani nga fundi i filmit duhet ta kesh shumë vëmë. I'd flip through catalogs and Ç'të ndodhi? Ç'e mbrapa? Shio plak, nuk është TikTok ta kthejmë çdo 3 sekonda tani, mbaj pak më shumë se 10 sekonda vëmendjen. E kupton? Okej, më rregull. Kind of dining. Pra Brad Pitti këtu është shumë i rëndësishëm, siç thash te pjesa fu. Can I be next? We just gave it a name. Ç'e mbrapa, i pse? Ç'e ndodhi? Shio plako, ma ndalove dhe herë filmi me më thënë çoje dhe herë mrapa, besoj se kena për të zonë. Nuk e di tani, me shumë mundësi kena për të zonë, kena për të prish bashk. Se tani nuk mund të më thosh mu 50 herë çoje filmin mrapa. I sekond, prit, ç'a?